Sot në Këshillin e Ministrave morëm një vendim të rëndësishëm që lidhet me përjashtimin nga procedura e përzgjedhjes së mësuesve në bazë shkolle të tekstit të abetares. Për ta bërë më të qartë edhe për opinionin publik, dua t'ju them që në arsimin para universitar, për çdo lëndë ne kemi tekste alternative. Dhe mësuesit e çdo lënde në çdo shkollë mblidhen së bashku dhe vendosin të zgjedhin një nga tre alternativat që janë të miratuara në katalogun e Ministrisë Arsimit. Ne sot kemi vendosur që nga kjo procedur të përjashtohet teksti I abetares për nxënësit në klasën e parë, që do të thotë të gjithë nxënësit e klasës parë në të gjithë Shqipërinë, në të gjitha shkollat të kenë një tekst të unifikuar. Mësimi I gjuhës amtare është një nga objektivat tanë më të rëndësishëm në arsimin para universitar, dhe në fakt abetarja është libri I parë me të cilin përballet nxënësi kur ulet për herë të parë në bangat e shkollës. Nga takimet që kemi zhvilluar, jo vetëm me ekspertët e arsimit, në fakt në Ministrinë e Arsimit, por edhe me mësuesit e ciklit fillor në gjitha shkollat, kemi dakordsuar që për abetaren të kemi një tekst të unifikuar, sepse kjo ndihmon që të kemi një qasje dhe një metodologji të barabart kudo. Në muajt në vijim, ne do të punojmë intensivisht për këtë projekt, një gjuhë, një abetare, në mënyrë që të fillojmë procedurat për një konkurim të hapur, të barabart dhe transparent në mënyrë që në fillim të vitit shkollor 2022-2023 të gjithë voglushët në të gjithë vendin, në të gjitha shkollat të kenë të njëjtën abetare.